Takimi i Shkodrës është i treti në radhë pas prezantimit të këtij libri që kemi bërë në Tiranë dhe prezantimit dytë që kemi bërë në Prishtinë. Turqia e re e Erdoganit të madh. Është një botim i lëvizjes Shqipërisë së re dhe i qendrës së mendimit pozitiv. Për herë të parë vjen në Shqip një libër që flet për Turqinë e sotme, Turqinë e 10-vjeçarit të fundit, e cila nga një shtet me probleme ekonomike, me krizat të mëdha qeveritare, me grushtje shtetit të herpaseshme, është bërë sot një shtet me rritjet më të mëdha në shkallë botërore. Sigurisht Lëvizja Shqipërisë së Re e botoi këtë libër për shumë arsye. Lëvizja inspirohet nga Partia për Drejtësi dhe Zhvillim dhe kryeministri Erdogan, e cila është partia që për 3 mandate rresht vazhdon të jetë forcë kryesore e qeverisë në Turqi dhe është ndoshta lokomotiva e zhvillimit të Turqisë në shkallë rajonale dhe botërore. Të them të drejtën që nga një gëzim shumë i madh kur shikojmë që jemi gjithë të rinj. Dhe në moment që do të lexoni këtë përmbledhje të Erdoganit, duke filluar që tek përpjekjet e tij, që tek ecuria e tij, që tek lufta, që tek ato energjit, lufta gjithmonë thonjza, ushtrimi atyre energjive pozitive të këtij njeriu të përsosur për vendin e tij, na vlen që të gjithë të marrim dhe të mësojmë dhe e mira e të gjithë neve, duke qenë se jemi që të gjithë pjesa më e madhe të rinj, ta përdorim qoftë edhe si hartë, si udhëheqës, për të dhënë dhe ne maksimumin dhe energjitë tona më të mëdha edhe pozitive për të kontribuar për këtë vendin tonë. Një falënderit që jeni këtu dhe keni marrë gjithë atë kohën tuaj për të qenë pranishëm në një event i cili unë besoj se është diçka unik në llojin e tij. Lëvizja Shqipërisë së Re është një organizatë politike dhe është një parti politike dhe dikush mund ta bëjë një pyetje, po pse një parti politike merret me promovimin e një libri? Në fakt, ne besojmë se ky dokument këtu, ky grumbull informacioni këtu, informacion i klasifikuar, i seleksionuar, jo një informacion i doçadoshëm, por një informacion i cili është seleksionuar me shumë kujdes dhe me shumë vëmendje për i qendrës së mendimit pozitiv. Ne mendojmë se nuk është vetëm një libër. Sikurse e tha edhe Mira, ne besojmë se kjo është një hartë, një hartë orientuese drejt atij modeli pozitiv i cili tashmë është një realitet në Turqinë e re të Erdoganit të madh. Edhe mendojmë se ky është një model pozitiv i cili mund të përshtatet në Shqipërinë e sotme. Shqipëria e sotme ndoshta ka diçka për të krahasuar me Turqinë e para 10 viteve. Turqia e para 10 viteve ishte një shtet, ashtu sikur se është edhe sot, një shtet i stërmall, i fuqishëm, por me goxha problematika. Një prej problematikave ishte korrupsioni. Korrupsioni është një problem thers, është një problem që ndikon jetën e çdo personi edhe sot në Shqipëri. Si e zgjidhi Erdogani problemin e korrupsionit? Me dy drejtime kryesore ose me dy ndërhyrje kryesore. Kur ai fitoi zgjedhjet para 10 vitesh, një grumbull gazetarësh në një konferencë për shtypje pyetën, po si do ja bësh ti, zoti kryeministri Erdogan, si do ja bësh për të realizuar gjithë ato premtime, gjithë ato plane të mëdha, gjithë ato projekte të mëdha që ju i keni premtuar popullit? Ajo përgjigj shumë thjesht. Thjesht duke mbyllur rubinetet e parave të korrupsionit, është njëra zgjidhje ose njëra përgjigje, kurse përgjigja tjetër është duke angazhuar të rinjtë dhe rinin në punë në administratën publike apo në gjitha shërbimet publike që ofrohen popullsisë. Atëherë neve na intereson, sipas asaj që ne besojmë, ta përshtasim këtë model. Ne e dimë se Turqia tashmë është një vend i zhvilluar, i cili i ka përcyer këto problematika. Nuk kemi më problemin e korrupsionit në Turqi, nuk kemi më problemin e borxheve të jashtëzakonshme në cilat ndodhej Turqia para 10 viteve. Turqia e këtij momenti, e këtij viti, është Turqia e cila po shkon drejt rezerva financiare prej 100 miliard dollar në buxhetin e shtetit. Po çfarë ekziston sot në Turqi? Ekziston mentaliteti i ri, i cili ka lidhje me ndërtimin e mirëqenies nëpërmjet punës, jo nëpërmjet borxheve, jo nëpërmjet një pasurimi shpejt me metoda alla lindore, po e quajmë, sepse në këto lloj metodash në këto 20 vite mund të jemi të përfshirë edhe ne shqiptar, po cilat janë ato metodat që e lidhin mirëqenien nëpërmjet punës, janë metodat perëndimore. Tani Turqia në këtë moment është në vendin e dytë në botë për ritëm zhvillimi,
para 2-3 vitesh ishte në vendin e 4-t, ishte Kina, India, Brazili edhe Turqia në fund, në vendin e 4-t. Kurse tani është Kina, Turqia, India dhe Brazili. Gjithë këtë zhvillim të jashtëzakonshëm, si u arrit ky zhvillim i jashtëzakonshëm? U arrit me disa reforma, që ishin shumë praktike, ishin shumë konkrete, edhe ishin të lidhura me realitetin, kishin në bazë të këtyre reformave ishte njohja e realitetit. Para se sa të bëhej kryeminist Erdogani, u ishte një herë ose u bën një kryetar bashkie, po kryetar bashkie i suksesshëm. Po pse ishte i suksesshëm? Sepse njihte mirë filli realitetin edhe problematikat e njerëzve të thjeshtë. Erdogani tani paraqitet si një lider i cili ka ndikim jo vetëm në Turqi, po me modelin e vet ka ndikim të jashtëzakonshëm në gjithë këtë territor ku jemi për shembull ne, sidomos në trojet shqiptare, në Ballkan, në vendet arabike, në vendet lindore turqisht folse e më tej. Turqia sot nuk paraqitet më si një fuqi rajonale, po si një fuqi më tepër se sa rajonale, me një ndikim të jashtëzakonshëm në ekonomi, një jetën ekonomike këtyre vendeve kësaj hapësire kur ne folëm, edhe më tej ndoshta, një jetën politike, një jetën ushtarake apo të sigurisë e kështu me radhë. Ne ta shfrytëzojmë, besojmë se e kemi të gjitha potencial për ta shfrytëzuar në të mirën tonë, në dobinë e kombit shqiptar, këtë model, i cili nuk është thjesht një grumbull informacioni, por është një model ose një eksperiencë maksimalisht pozitive e menaxhimit të jetës publike, e menaxhimit të jetës politike, e menaxhimit të gjithë shtetit. Faleminderit se ishit këtu. Ta shfrytëzojmë këtë kohën tjetër për të njohur bashkërisht edhe për të ndalë mendime dhe ide mbi këtë model i cili mund të jetë i përshtatshëm edhe për neve.